e Prishtinës zyrtare, apo politika sërbe me Beogradin zyrtar. Ose hajta bëj, më konkretisht pyetje, kush po duket më ekstrem, Aleksandar Vučići ose Albin Kurti? Më duket që qofse kqyrim një pamje e shtetin e Sërbisë, qysh Aleksandar Vučić jetë udhëheq me çfarë diktaturë shtetin e Sërbisë, ai e ka më shumë argumente për me kon i pari. Por, më shumë argumente për qenë i pari ekstremist. Po, por në anë tjetër e kemi një socialdemokrat në Prishtinë, e cili e ka shumë elementa serioze, ultranacionaliste, e cili nuk dëgjon zërat e qytetarët serbt nga Veriu, qytetarët e shtetit e Kosovës, e cili nuk dëgjon zërat nga shtet, nga State Department, edhe një idealist e pyetjes e shqiptarëve e shtetit e Kosovës nuk është mdoket me arsye ekstremist, por me vendimet që e ka marr në për gjys vitet e fundit, pasojat e politikën e tij janë shumë ekstreme. Që do me thonë, dhe kemi, ajde tash që se bojmë një krasim, ndo këtë 55-45, ajo është procent për Vučićin, ajo është ekstrem mai madh. Po, por më shumë afër është edhe Zoti Kurti. Po se dalon... Jam tu flas jo si analist, jo si gazetar, si qytetar e zakonshëm e Veriut. Që si jam tu flas si gazetar dhe si analist, shumë mirë jam tu kuptu Zotin Kurti. Ndo këtë krejt sendet që e ka bo, që jetu bo, jetu bo në interes e popullit shqiptar. Që nga ana e shqiptar e shtetit e Kosovës, jam tu kuptu pse ai e ka 51% e votave. Sepse, ju thoni, sepse kujdeset vetëm për shqiptarët dhe jo... Vetëm për shqiptarët. Dhe jo për tjerë. A duket analizë objektive kjo nga Beogradit deri në Prishtinë, nga Vučićit deri në... deri te Kurti me gjitha të bombat e tyre në qeverisi edhe pse duhet ta kemi parasysh që historia na njeh që Kurti është ngritur ndryshe nga Vučići. Vučići ka bërë thirrje direkte edhe për eliminimin e vrasjen e boshnjakëve. Këto janë thirrje të regjistruara. Kurti ka qenë viktimë e regjimit